pasi në 8 vite Shqipëria e cila qëndronte në krye për rrogën mesatare në rajon. Sot është e fundit me një rrogë mesatare 30% më të ulët se në Kosovë. Çmimet në Shqipëri janë stratosferike, janë më të larta në rajon. Vetëm këto muaj të fundit janë rritur me 12%. Askund në Europë nuk kushton kafshata e gojës sa që kushton në Shqipëri. Askund në Europë nuk kushton nafta sa që kushton në Shqipëri. Asnjë vend të Europës qytetar nuk paguajnë më shumë për të marrë një shërbim të shkatërruar shëndetësor sa që paguajnë në Shqipëri. Në asnjë vend tjetër qytetar nuk paguajnë për shkollimin e fëmijëve të tyre sa që paguajnë në Shqipëri. Në asnjë vend tjetër qytetar nuk burgosen me dhjetra mijëra për çështje civile siç ndodh në Shqipëri. Vetëm e vetëm se kreu i Meduzës, bastardi blokmen dhe hoxhist, ka pasion me shpirtin e tij të zi burgun dhe hekurat për qytetarët shqiptarë. Askund si në Shqipëri ligji denon të riu, denon qytetarin, denon të riu, denon qytetarin për 2 gram kanabis dhe mbron shtetarin për toneladat të tëra dhe mbron qeveritarin për toneladat të tëra kokaine. Në asnjë vend tjetër nuk ndodh kjo, që organet e drejtësisë të jenë mburoje pashke e pakapërcyeshme për ndëshkimin e zyrtarëve dhe qeveritarëve. Miqtë e mi, në 5 vite 520.000 shqiptarë u larguan për të gjitha këto nga Shqipëria. Një mur i tmerrshëm korrupsioni u ngrit me shpejtësi të madhe. Shqipëria qëndron sot në vendin e dytë të botë për korrupsion. Shqipëria konsiderohet sot në raportet ndërkombëtare si qendër e organizatave e krimit, qendër operacionale e krimit të organizuar të grupeve kriminale të rajonit Europës, Amerikës Jugut, Amerikës Veriut dhe linjes mesme.